Do që më fjalën e plot të kryeministrit Rama në takimin e zhvilluar me migrantët në Itali, ndërkohë zoti Bima si e pat fjalën e mbajtur nga zoti Rama. Pam që nuk kurseu kritikat ndaj Bashkimit Evropian kur tha se po kërkon të zgjerohet me hapin e breshkës. Mbas fjalimit në Greqi dhe mbas suksesit në Greqi, është si e vështirë që të mbash të njëjtin ritëm në çdo ndeshje të radhës, por kam përshtypjen që kryeministri Rama ja doli që edhe në këtë takim të tregonte pothuajse të njëjtën rezultat mediatik, le të themi, në bashkëpresidimin me shtetasit shqiptar apo qytetarët nga Shqipëria në Itali. Kritikat për Bashkimin Evropian, domethënë fjalimi po ta shikosh dy tre çështje kryesore kishte Bashkimin Evropian, dhe sukseset që ka arritur Shqipëria dhe ftesa për të kthyer, për të investuar në Shqipëri. Pra, dy momente politike, le të themi, Bashkimi Evropian dhe arritjet e Shqipërisë dhe një moment ekonomik të fundit për të marrë pjesë në mundësitë që afrohen Shqipëria për të zhvilluar, pra për të qenë shqiptarë dhe italianë pjesë e fitimeve që mund të realizojnë duke marrë pjesë në zhvillimin e mëtejshëm të Shqipërisë. Për sa i përket Bashkimit Evropian, kritikat nuk janë të reja, janë të përsëritura nga zoti Rama. Një fjali ishte fakti që u zgjodh Italia për të përçuar sërish këto kritika? Një fjali të rroqi më shumë vëmendjen time kur tha Shqipëria evropiane në Ballkanin e Trazuar. Pra, indirekt, ju bën me dije evropianëve që nuk është nevoja të presin shpërthim dhune në Ballkan për të kujtuar, për të përshpejtuar procesin e integrimit. Sepse shumë shpesh në fjalorin e marrëdhënieve ndërkombëtare është përdorur termi që duhet pak dhunë që të shërbejë si katalizator për të përshpejtuar një proces. Pra, nuk ishte pse Rusia të pritej se Rusia të sulmonte Ukrainën për të përshpejtuar procesin e integrimit të Ukrainës në Bashkimin Evropian. Pra, në fakt kështu ka qenë politikat ndërkombëtare të tilla. Pra, kanë një inerci dhe kryeministri Rama i kujton evropianëve në këtë rast që procesi i integrimit duhet të marrë një shpejtësi tjetër. Bën shumë mirë që e bën këtë punë, nuk besoj se do ketë ndonjë pasojë direkte. Thirrja e zotit Rama për shkak edhe të zgjedhjeve për Parlamentin Evropian që janë së shpejti, pra e gjithë politika evropiane do rikonfigurohet dhe se si do jetë tempi i integrimit Ballkanit Perëndimor do duket shumë nga rezultatet e zgjedhjeve, kush do fitojnë këto zgjedhje, nga përbërja e komisionit të ardhshëm. Pra ngjyrat që do të mbizotrojnë në Parlamentin Evropian. Ajo që është e lavdërueshme, mendoj unë, është me gjithë zhgënjimin që ka kryeministri Rama nga tempo, nga hapat e Bashkimit Evropian për zgjerim, po. Për zgjerim mbetet besim plot në këtë proces dhe bën shumë mirë që këtë besim të tijin mundohet të t'jahu përçoj gjithë shqiptarve edhe atyre si puna ime që janë pak pesimist në këtë. Sa i takon e curis pra rrugtimit ton drejtë Bashkimit Evropian. Dhe jam i bindur që beson. Në këtë rast nuk është se bën propaganda apo bën politik kur shpreh besimin e integrimit të Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Si beson ashtu si që shetë të nevojshme që duhet pa tjetër një shtys për ta përshpejtuar këtë si proces. Tjetra që pa diskutim rëndësishme në fjalimin e gjatë të kryeministrit Rama, ishte fakti që vuri në dukje dhe marrëdhëniet e mira me kryeministren Meloni. Teksa tha që janë 700.000 shqiptarë që jetojnë në Itali, 1/3 prej tyre janë të integruar, pra me të drejtë vote, ndërkohë që nga marrëveshja dypalëshe për njohjen e periudhave kontributive për efekt pensioni, përfitojnë 421.000 prej shqiptarëve që jetojnë në Itali. Ndërkohë, përgëzoi edhe politikën e ndjekur nga Meloni në këtë drejtim. E pritshme. Do të thënë, siç u bë ditur edhe nga gazetaria të cilën intervistuat juve pak më përpara, puna për marrëveshjen për pensionet ka nisur prej kohësh, kam përshtypjen që ka qenë kryeministër Mario Draghi, dhe Meloni dhe qeveria e saj kanë meritën që e kanë përshpejtuar, i kanë dhënë një impuls të ri, në fakt edhe të gjithë marrëdhënieve shqiptare italiane. Shiko, në
Vitin 1992, kur presidenti I Shtetit të Bashkuar ka qenë Bill Clinton, mori hov e ashtu quajtura korridori 8, I ashtu quajtur korridori 8. Ideja për të lidhur Shqipërinë dhe Italinë me rrugë, me ferit të mëdhaja, por korridori 8 do fillonte nga Tirana, nga Durrësi dhe do përfundonte diku në të kalonte përmes Bullgarisë dhe ndoshta deri në Ukrainë. Në atë kohë u konsiderua një ndërmarrje e jashtëzakonshme për t'i dhënë shtytje edhe zhvillimit të Italisë Jugut, sepse gjykohet që Italia e Jugut është shumë më mbrapa se Italia e Veriut në zhvillim ekonomik, nga fakti që është si xhep I mbyllur, pra nuk ka rrugë kalimi dhe në qoftë se do të shërbente korridori 8 si një arterie që do të lidhte, do të jepte mundësi zhvillimit të kësaj pjese të Italisë. Pra, marrëdhëniet e Shqipërisë me Italinë nuk janë se Meloni po I bën një favor Shqipërisë apo janë edhe në vetë interesin e Italisë që të zhvillojë këtë lloj marrëdhënie dhe sa më shpejt që ta kuptojnë edhe vetë italianët sa të interesuar do të ishin për marrëdhëniet afatgjatë me Shqipërinë dhe jo të shikojnë vetëm ato bashkëpunime. Por në këto raste kur shikojnë marrëdhëniet. Pra nuk duhet të rëmbehemi edhe nga entuziazmi I takimeve dhe duhet kuptojmë që e gjitha që ka një sfond politik dhe një sfond interesash që fshihen pas gjithë këtyre takimeve dhe raporteve shumë të mira apo raporteve që mbizotrojnë, raporteve diplomatike që mbizotrojnë mes dy vendeve. Po sepse problemi I Shqipërisë është që ajo që quhet kthimi I investimeve, return of investment, është shumë I ngadalshëm. Pra në qofse investon në një vend të zhvilluar dhe për këtë arsye jugu I Italisë vazhdon dhe mbetet dhe diferenca midis zhvillimit të veriut dhe veriut zhvilluar dhe jugut thellohet sepse paraja shkon ke paraja. Sa më shumë rendiment ketë një investim, aty e shkon para. Dhe Shqipëria kërkon mbështetje politike për investimet, pra kërkon një mbështetje një farë mënyre për ulje taksash apo politika fiskale më stabil e tjera që I din ekonomistët shumë më mirë, po ka nevojë për mbështetje politike. Në këtë kontekst, roli I marrëdhënieve Rama Meloni merr një rëndësi që t'i japin më shumë perspektivë marrëdhënieve dhe besim në të ardhmen. E qartë, zoti Bimo, ju falenderoj.